pse ky nxitim, pse këto para, pse ky fillim punimesh pa projekt, pa plan, cili është përfitimi në këtë mes? Qoftë edhe politik. Jo, jo, edhe pa leje ndërtimi. Edhe pa leje ndërtimi. Pra, unë personalisht unë e shikoj si një frikë të institucioneve përgjegjëse, të cilët janë dhe palë në procesin kushtetus, sepse unë nuk marë përsi për të them si do shprehet gjykata kushtetuse, por tre seancat ju zhvilluan dhe gjykimi maraton i datës 16 maj, bëri që të dilin zbuluar nga vetë gjyqtarët antarë të trupës gjykatës kushtetuse, të gjitha veprimet e kryera nga Këshilli i Ministrave, nga Kuvendi i Republikës dhe nga Bashkia e Tiranës. Kështu që në këtë kuadër, unë e shikoj si një frik e institucione përgjegjëse, të cilët në panik e sipër duhat të shkojnë deri në fund të planit të tyre, të cilën ne kemi denoncuar dhe në SPAK, dhe nuk është asgjë tjetër, po është një plan korruptiv, është një plan kriminal kundrave interesave publikut. Në fakt, nuk është vetëm një frikë, zonja Kalaja, po është një ignorim i plot që pushteti ekzekutiv i bën pushtetit legislativ, po në një moment shumë të rëndësishëm. Kemi gjykatën kushtetuse që mezi u krijua me 1001 halle, e cila aktualisht ndodhet një moment shumë delikat, i duhet të marrë një sër vendime shumë të rëndësishme që do të bëjnë diferencën edhe në demokracinë shqiptare. Jemi në momentin e marrjes së vendimit për teatrin në fakt. Ky presion, a mendoni, sepse është një presion i qartë dhe i hapur nga ana e qeverisë, unë vazhdoj me kokën time dhe nuk të pyes fare. Ky lloj presioni, kjo sjellje e pushtetit ekzekutiv në këtë moment shumë delikat, a mendoni se në një farë mënyre do të funksionojë ndaj gjykatës? Kurse nuk dua ta paraqyjoj pa paraqyjuar, po thjesht mendimin tuaj. A mendoni se do të ketë një lloj ndikimi në vendimarrjen finale kur pushteti ekzekutiv e bën fakt të kryer tashmë? Po, unë bashkohem totalisht me juve, sepse kemi pushtetin ekzekutiv, kemi edhe legislativin, sepse pritet që ashtu si që ne rëndom, jemi mësuar të shikojmë që nga shkurti 2019-ës, kemi një kuvënd i cili është një kuvënd që miraton në shumit çdo gjë që shkohet për propozim, pra është një kuvënd që për fatkesin ton mungon opozita, kështu që ne jemi të sigur që në seancën e fundit plenare do miratohet dhe ky akt normativ dhe kjo është një sjellje qartazi dukshëm, jo vetëm në shkelje të dispozitave ligjore, jo vetëm në shkelje të kushtetutës, po është një hap qartazi dukshëm në fyerjen, në ignorimin e integritetit, e pozicionit që ka gjykata kushtetuse duke shkelur dhe duke ignoruar qartazi pavarësin e pushteteve. Unë them që mendoj, shumë e besoj këtë, paktën personalisht, që gjykata kushtetuse, për vetë funksionin që ka, për vetë misionin që ka marë për sipër, nuk do bie nën presionin e veprime arbitrare të Këshillit Ministrave, të Kuvendit të Republikës, pasi ne qartazi e kemi deklaruar, qoftë në seancë, qoftë dhe jashtë seancës, që duke qënë se e besojmë fort se jemi në të drejtën legjitime për të mbrojtur interesat dhe për të vënë drejtësi për teatrin, ne do donim shumë që këtë drejtësim për teatrin të na jepnin gjykata shqiptare, na jepte gjykata kushtetuse që më në fund u bë funksionale, por ne nuk do ndalim çfarë do lloj vendimi që do japi gjykata kushtetuese, nëse ai do bie ndesh me interesat e aleancës, e cila përkon me interesat e teatrit kombëtar, ne do t'i drejtohemi gjykatave ndërkombëtare. Por ajo që është e rëndësishme është për informim dhe të publikut, sepse është dhe një tolerancë, po ta themi, e vetë gjykatës kushtetuese, e cila nuk u shpre në lidhje me vendimet e pezullimit në seancën e datës 16 qershor, pasi vendosi që vendimi në lidhje me pezullimin e zbatimit të këtyre tre akteve ligjore do ta merrte bashkë me vendimin përfundimtar. Në këto kushte, unë mendoj se kjo i ka dhënë një hapësirë
tjerë institucioneve përgjegjëse, edhe na ka dhënë dhe të drejt neve, që presidentit Republikës, që dhe Aleancës për mbrojtjen e teatrit, që këta janë institucionet të cilët nuk respektojnë ligjin, nuk respektojnë gjykatën, sepse ju keni qenë dëshmitar të asaj që vetëm provat, parashtrimet e palëve të interesuara, kanë ardhur të gjitha jashtë afateve të përcaktuara nga gjykata, për të mos thënë që shumica e provave kanë ardhur në momentin e fundit, pra një ditë përpara seancës, dhe një pjesë tjetër shumë e rëndësishme, e cila nuk ekziston fare në këndvështrimin tonë, nuk është paraqitur pranë kësaj gjykate. Kështu që kjo është dhe një mësim i mirë, mendoj unë, për gjykatën kushtetuese, për të treguar që për sa kohë institucionet shqiptare nuk respektojnë gjykatën kushtetuese, për sa kohë që institucionet shqiptare në mënyrë konsekuente shkelin ligjin, shkelin kushtetutën, dhe gjykata kushtetuese duhet jetë më strikte në marrjen e vendimeve, dhe në këtë kuadër, jo më kotë në sot, do të drejtohemi asaj që të përshpejtoj në dhënjen e vendimit, ne dim që është shumë e vështirë, me gjitha të është në interes të publikut, ashtu si kundër Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka 3 vjet e 5 muaj që proteston, ka ndetur 310 dit, 24 orë non-stop në mbrojtje të teatrit, ashtu dhe është detyrimi moral i gjykatës kushtetuese, le ta gdhin aty 3 dit, 5 dit, 10 dit dhe le të japin vendimin. Le ta japin dhe kundra teatrit kombëtar. Ata kanë detyrim të japin vendimin. Si pas cilat janë afatet ligjore, zonja Kalaja, të dhënjes së vendimit, a ka një... Sigurisht që duhet këta afatet ligjore janë që nga momenti që gjykata kushtetuese të rriqet për të marrë vendimin, brënda 30 ditve ato duhet të shpallin atë. Por unë mendoj se tolerimi që gjykata kushtetuese i bëri atyre duke mos marrë, sepse jo më kotë palët kërkojnë një mas sigurimi të padis që kanë bërë. Dhe si mas sigurimi të kësaj padije që ne kemi bërë, kemi kërkuar pezullimin e zbatimit të këtyre akteve deri në marrjen e vendimit formë të prerë, dhe nga ana tjetër kemi kërkuar dhe zbatimin të gjithë akteve të cilat në këndvështrimin tonë dhe të dispozitave kushtetuese janë antikushtetuese, të cilat mund të prodhojnë efekte në kundërshtim të interesit publikut mbas dhënjes së vendimit gjykatës kushtetuese. Pra, nëse gjykata kushtetuese do kishte disponuar me vendim pezullimi më datë 16 qershorë, qeveria shqiptare, vendi i Republikës, nuk do të guxonte kur të merrte të procedonte me aktin normativ të datës 22 qershorë.